Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Artista e njohur nga Feriza e Filloret Araçi, së fundi mori kritika të shumta në lidhje me një postim që ka bërë për partnerin e saj, Adis Patushin. Me fal që nuk e mbrojtur vetëm për ty, ka qenë fjalia e thënë nga këngëtarja që mori reagime të shumta e në masë të madhe negative për mënyrën se si e ka portretizuar femrën. E në bastë të kësaj, ai ka bërë sërish një postim ku thuhet se pavarësisht këtyre, po merret me projekte të reja muzikore. Ndërkohë që të tjerët po merren me virgjërinë time, un po paralajmëroj që për një 5 ose 6 ditë del një super djegje me Erza Tallavaje, tha 27 vjeçarja. Në bashkëpunim me qelloheni me kë, tha më tej ajo, duke lënë fansat të komentojnë se me kë do të jetë bashkëpunimi i saj radhës. Realizimi i fundit të saj mbetet me Laçe, që gjithashtu është një duet me këngëtarin nga Maqedonia, Altuna Sediu, e njohur ndryshe si Tuna.